Jo, e shumë se në vazhdim të ashtë shikues, shpejt e shpejt kena me përvu mi inkuadru një a dy telefonues, mi jap një a dy shpërblime dhe me shku se kena edhe një pjesë të misionit që nga plat. Alo, mirë më njës, ku i ti themi? Mirë më njës, Zimin ka Suareka. I përshëndes, u tri, si Suareka sot? Mirë është, koha mi të shirësht. Si kom të gju ka herë nga Suareka dhe për më vjen shumë mirë që e kemi në studio. A e gati, ata silim roletin? Po. Ajde. Zotri, keni fituar një pako start nga platforma televizive numër 1 në vendin tonë, Art Motion. Faleminderit, një vikend të bukur, zotri. Po inkuadrojmë edhe një tjetër telefonues edhe mos harroj t'ju tregoj që Rita para shumë ti po bëhet gati, kësaj radhe, ka ardhë me ushtru në studio edhe vetëm pas pak kemi kuptu se qka kemi bëhet bashku dhe qka na propozon doktoresha për një shëndet, për një përdiqëmëri dhe një mirëqenje. Alo, i themi telefonuesit të dytë. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Përshëndetje, kush telefonon? Zerina Pifari. Edhe njëherë lutem zonjë si dëgjova. Zerina Pifari Drojit. O, Ferizoj, Ferizoj ne kemi shumë aktiva. Gjdo herë telefonone, edhe më bërë shumë mirë që e një pjesë e emisionit tonë. E, por, të bisedoj se asë njësë e marë dizjen. Që kësaj rodhe ka që lupi këpytje, që në nënkupton edhe njëherë ka me provu, nështë ta me dytën ta donë. Hajde, shkoj. I kemi dy shpërblime që ndodhen këto në roletin ton. Dy shpërblime të mbetura. Kam mbet një pako me produkte të princit. Nuk do ta kemi më këtë jastë klasik, sepse jastë ku klasik shkon në Ferizaj tek telefonusja jon. Faleminderit shumë, zonjë. Tak zone, se keni marrë atë një linjë, mas 3 vjetë, se keni marrë linjën edhe keni fituar një jastë klasik nga Komodita. Po japim këto fund, pjesës e lojës shpërblyse, me qenë se do të vazhdojnë pas pak, pas një shkëputje me pjesën tjetër të mbetur të emisionit.